per tutto il continente americano. Papa Francesku, para mira besimtare të mbledhur në Vatikan, ka mbajtur fjalimin e tij tradicional të Krishtlindjeve, të njohur edhe si Urbi et Orbi, apo për qytetin dhe botën. Kreu i Kishës Katolike këtë herë u lut për miliona njerëz të cilët mbijetojnë në zonat e luftrave, si dhe ata që gjindën në rajonet e goditura nga katastrofat natyrore. Papa, mes tjera, shtas se në rast që njerëzimi dëshiron që gjërat të ndryshojnë, atëherë të gjithë duhet të jenë më të mëshirshëm. Përderisa pak para fjalimit në Vatikan, Francesku, së bashku me udhëheqësi tjerë të Kishës Perëndimore, e publikoi një deklaratë në të cilën ata apeluan për paqe në Sudanin Jugor, i cili edhe pse shpalli pavarësi në vitin 2011, vazhdon të jetë i përqarë dhe në gjendje konstante të konfliktit. Ndërkohë, në Paris të Francës, besimtarët të cilët me shekuj merrnin pjesë në meshën e Krishtlindjeve që organizohej në katedralen Notre Dame, për shkak të dëmeve të shkaktuara nga zjarri në katedrale, u detyruan të mbanin meshë alternative në kishën Saint-Germain-l'Auxerrois, e cila gjendet në afërsinë e Notre Dame. Mirëmbrëma, përshëndetje të nderuar shikues kudo që po na shikoni. Ishte kronik natyrisht realizuar nga kolegët tanë të dhomës së lajmeve në këtë ditë të rëndësishme të festës së Krishtlindjes, ku ndëgjuam mesazhet e Papa Franceskut për gjithë botën mbar në këtë ditë ku afirmohet nevoja më e madhe çdo herë që njerëzit të afrohen mes vetë, të kenë tolerancë më shumë mes vetë, të mos ketë dhunë siç shohim çdo ditë. Dhe në fakt ky është edhe mesazhi jetik i kësaj feste. Me lejoni të nderuar shikues, sonte ta paraqes para jush për herë të parë në këtë studio televizive dhe në RTK im zot Dot Gjergjin i peshkvisë së Republikës së Kosovës. Në këtë intervistë ekskluzive do të flasim për rëndësinë që ka kjo festë për të gjithë të krishterët, për aktivitetet që dërmori Peshkvia, gjitha kishat katolike në nivel vendi, e tema të tjera që ndërlidhen me kontekstin edhe kulturor, ndoshta edhe të përgjithshëm kosovar. Mirëmbrëma, faleminderit shumë për ardhin tuaj, për kohën që keni gjetur të jeni ta ndani me ne në këtë festë, po them të rëndësishme, dhe do doja qysh në fillim të ju uroj për shumë motë të kështnellat dhe gëzime. Faleminderit për shumë të gjithë njerëzve që besojnë, për atyre që na urojnë, ju urojmë paqe, bekim, dashuri në zemrën e tyre dhe në familjet e tyre, në gjithë vendin tonë. Si e ndjen këtë ditë si i peshkvi Kosovës? Ç'të ndjen është? Po është një ndjenjë vërtet të bukur, është një ndjenjë përgjegjësie dhe privilegji, sepse të jesh bari i një griqe, kështu na quajmë prisin ton fetar, është përgjegjësi e veçantë në rrethanat e sotme dhe në kohën tonë, surse në gjitha kohërat e tjera, po njëkohësisht edhe është privilegj që të përfaqësosh besimtarët përpara një shoqërie, po dhe të përfaqësosh mesazhin e fesë përpara të gjithë njerëzve. Kjo festë, im zot, është rëndësishme për gjithë botën e krishterë, thash, nga se në trupin e njeriut, në Jezu Krishtin janë bashkuar natyra njerëzore dhe ajo hynore. Në Jezusin sipas besimit krishter bashkëjetojnë njeriu dhe hyjip. Dhe do toja në këtë kontekst të ndajmë pjesë jetike edhe të mesazhit që datë mbrëm për sa kohë që ishit edhe në transmetim direkt televiziv në katedralen Shën në Natëres. Po në vërtet, Krishtlindja është... A thash sakt këtë... Pa, jeni këtë sakt nga të doktrina e jonë dhe mësimi, por për të thjeshtuar pak atë që ju thatë, ngjarja e Betlehemit është ngjarja më e madhe që ka ndodhur në historinë e njerëzimit pas krijimit. Sepse në krijim, Hyu e ka krijuar njeriun dhe gjithë shka çfarë kena, kurse me lindjen e Jezusit në Betlehem ose nëpërmjet i fjalës së mishnume, ai e ka restauruar krijimin e vet edhe një herë, e sidomos njeriun.
E njeriu e ka përgjegjësinë pastaj për ta restauruar të gjithë krijesën. Mesazhet për paqe, për dashuri më shumë midis njëri tjetrit, për t'ju shmangur problemeve që sot gjithë bota mbari ka, siç e theksoi dhe Papa Francesku. Edhe ju i theksoni, jo vetëm këtë festë, por vazhdimisht, si e shihni ambientin e përgjithshëm kosovar dhe lutjet tuaja në drejtim të besimtarëve? Sa e shihni rolin tuaj të rëndësishëm në fakt në këtë kontekst, edhe pse Kosova, po them, është shtet laik. Në vërtet, ato du të shifni ju sa jemi ne të rëndësishëm. Po të rëndësishëm, pa dyshim jeni të rëndësishëm. Ne e shofimi se sa më rrim të përqojmë të njerëzit vullnet mirë, porosin e dashurisë dhe paqes, nërë që njeriu i cili në botën ku jeton gjithsesi do të përballet me vështirësitë, me problemet e jetës, me njëri tjetrin, por përpiqemi që të japemi njeriu ton, njeriu të sotëm, sigur dhe të gjeneratave të tjera, atë pjesën hynore, frymën e shpirtit, në mënyrë që të kenë zotësinë për t'i tejkalu ato nëpërmjet paqes, nëpërmjet faljes, nëpërmjet mirëkuptimit, nëpërmjet duresës, sepse nuk ka rrugë tjetër më të mirë. E këtë nuk mund të bëjmë pa një fuqi të mbrëmshme hynore. Ne kur e kujtojmë faljen e gjaqeve, atë mozaik të bukur të këngës së shpirtit ton, e kemi pa që njeriu jon nuk është njeriu keq. Ne nuk jemi njerëz që duam të keqen. Por e keqja jeton në hapësirën ku ne jetojmë. E nga njëre, dikush më rrinë më shumë, dikush më rrinë më pak, por të gjithë e synojmë të mirën. Kjo është e bukura e njeriu tonë. E përmende faljen e gjaqeve një periudhë rëndësishme të cilës i ka prirë intelektuali Anton Qeta, që me mirënjohje dhe respekt në memorin tonë ende shënohet ajo periudhë rëndësishme e barës rënd që po kalon të Kosova, edhe nga sundimi serbë. Si do t'i veçoni gjitha këto periudha dhe rolin që ka pasur në fakt edhe kisha këtu? Shifni, çdo popull i ka etapat e veta të zhvillimit kulturor, njerëzor, shoqëror, intelektual, po edhe të zhvillimit shpirtëror. Dhe varësisht rrethanave në të cilat jeton, ato dalin pa pastaj herë njëra, herë tjetra, ose të gjitha për një herë. Po të dilnin të gjitha gjërat pozitive që njeriu nga natyra vetë bartë mrena, për një herë, na do të shndronin botën më një herë më të mirë se sa që është. Por ja që ne në kohët të vështira të cilat e kemi kaluar jo në të kaluarën e largët, po edhe në këtë të afërmën, kemi ditën të gjajmë forcën e frymës shpirtërore. Sepse nuk mund të pajtoheshin njerëzit, po nuk krijohin një frymë e paqes dhe dashurisë dhe dëshirës e vullnetit për të pasën një bashkim kolektiv ose një unitet mes njerëzve për të përballuar të keqen e atëhershmen të cilën jetonim. Prandaj roli juaj është i rëndësishëm. Megjithëse thash, zot, Kosova është shtet laik, por roli i klerikëve padyshim që është i rëndësishëm në funksion të krijimit të kësaj fryme për të paranaluar dhe të këqijat ndoshta kolektive, shoqërore, për të qenë të dobishëm dhe me mekanizma që keni direkt, sepse jeni direkt në komunikim me njerëz. Po, shifni, në kisha nuk është një institucion i Zotit në tokë. Është familja e Zotit në tokë. Dhe kjo familje jeton në botën të cilën na e ka krijuar dhe ne jetojmë me njerëzit që bashkëjetojnë në këtë hapësirë, në këtë tokë. Përfshirë dhe me probleme që ka natyrisht. Dhe ne kemi pasën këtë mundësi dhe fat me popullin tonë, me i tejkalue problemet, me i kërku zgjidhjet dhe me kremtue për të mirat që ne ka dhënë Zoti. Jemi në ditë kremte, im Zot. Po. Dhe në gjitha sondazhet shqiptarët dalin të jenë mjaft optimist, edhe pse së fundi ka
disa lekundi kështu. A shini rolin tuaj si kontribudhënës në këtë aspekt? Shqiptarët në shumicën e kohës me gjithë rrethana të nduese të vështira historike, në periudha të ndryshme, e kanë mbajtur gjallë shpresën. Po, jo po përpiqem të më detyroni të lëvdohem pak. Jo. Por gjithsesi populli jonë e din më së miri, e ka në memorien e vet gjithë atë kontribut që kanë dhënë pasardhësit tanë në të mirë për jetës e përbashkët, në të mirë të identitetit tonë përbashkët kombëtar, në ngritjen e pjesëmarrjen tonë në qytetërimin evropian, në frymën e renesansës evropiane brenda popullit tonë, në rrethana shumë të vështira, po ashtu edhe kontributi i Monsignor Prejlës, i peshqve tim të dashtur në vitet e 90-ta, Monsignor Sopit, pak para lufte, pak mas lufte. Pra, në gjitha rrethanat e kemi pasën një fat që mund të shohim në sy çdo njeri që jeton në Kosovë, e sidomos ne mund të përshafojmë dhe të shohim në sy shqiptarët, sepse jemi pjesë e këtij populli dhe së bashku me këtë popull kemi kapërcye të gjitha vujtjet, kemi kapërcyer shtigjet të vështira të ekzistencës dhe tani sigurisht që duhet të ndërtojmë edhe të armën së bashku, e ne nuk do të hezitojmë të japim kontributin edhe në këtë kohë, suher e kemi dhënë në çdo rrethon tjetër historike. Jemi në fund vit, natyrisht për të përmbledhur dhe një narrativ festiv, kuptoj, im zot, por do doja ti definoni të veçoni 3 ose 4 probleme që kanë njerëz, ne i dimë ato probleme që karakterizohet shoqëria kosovare, jemi në kontakt të çdo ditë me njerëz, por ato që i bashkëndajnë njerëz me ju, e kuptoj se ndoshta mund të jenë diskrete nga pikpamja doktrinare ideologjike, por nga ajo që përbëjmë preokupim për juve. Po mendoj që problemi kryesor neve shqiptarëve është që nuk po besojmë tek e ardhmja jonë më mirë. Ne jemi optimist që për vete do të marrim diçka, por nuk shpresojmë dhe nuk besojmë që do të marrimi me ndërtuar një të ardhmë më të mirë për të gjithë dhe në këtë vend duke e pasën një begati, jo vetëm në kontekstin material, por një begati më të mirë të dinjitetit njerëzor, të jetës së ndershme, po edhe të njerëzilekut në përgjithësi. Tani ato 4 gjana të cilat 3 ose 4, do doja... Ne raportojmë çdo ditë në edicionin e ekipit. Ato i kam thënë mramën e 178 shija të cilat... Do dalmi, do t'i levrojmë, do t'i demonstrojmë. Mungesa kujdesit për jetën. Është shumë e tmerrshme të shohim se si njerëzit rrezikojnë jetën për asgjë në komunikacion, në përdorimin e mjeteve të punës, mos respekti për njëri tjetrin. Kjo është imrusi që ka nevojë shoqëria kosovare. Jetojmë në një epokë globalizmi ka influencuar direkt edhe realitetin tonë dhe kulturore dhe përgjithshëm më zot. Po, ne mendoj që kjo gjë ka ndodhur për shkak të rrethanave në të cilat kemi qenë në një periudhë shumë të shkurtër më përpara dhe ka ndodhur një lloj përmbysjeje e gjithçkajes nga ajo që ishte që mos u kthef më në diçka që është shumë më mirë se sa që ishte, por njerëzit të prier për një jetë më të mirë, për sigurimin e një ardhme më të mirë të fëmijëve të vet, pastaj përpiqen të kapërcejnë dhe të shtyhen njëri tjetrin për të marrë një copë më të madhe. Interesi, lakmia, dëshira për pasurim të shpejt, gatishmëria ose kërkimi i mundësive për të fitu pa punu, janë gjëra të cilat pastaj vjen në pa elementin njerëzor. Kjo tregon edhe zbraztin shpirtërore që kemi pasën në të kaluarën. E shpresoj shumë që njeriu jon gradualisht
do të tejkaloj edhe këtë kohë. Komercializimi si koncept kolektivisht ka mbisundu shoqërinë kosovare, thuajse imzat. Përfshirë neve media, përfshirë komuniteti politik, përfshirë komunitetin kulturor, po ky koncept i komercializimit që është edhe global, thuj se më është problem për ta definuar çka është etike dhe morale dhe çka kena arrit në pikën, si me thonë, të këtij diskutimi të madh edhe për ta ndarë në fakt. Çka është? Në vërtet kjo është një temë A ka mri edhe të jo tek deri kjo çështje? Ky koncepti a ju ka prekur? Dëgjoj, nëse më thoni, nëse ju tham që kam qenë në Molli, më thoni a ka ra nëj fije mili mbi trupin tuaj, do të ishte pyetje. Sepse edhe ju jeni pjesë e Kosovës. Ne jetojmë ju kuptoj, nuk jeni jashtë. Jemi njerëz, jetojmë këtë kohë, jetojmë në këtë realitet. Ne përpiqemi të ruhemi nga rrethanat e kësaj kohe, sikur jemi përpjekën të ruhemi në rrethanat shumë më të vështira të së kaluarës. Por më të rrezikshme janë këto. Të tanishme. Të tanishme. Sepse në të shkuarën rreziku ishte nga jashtë dhe ne duhet të mbroheshim, kurse tani rreziku na hyn brenda nesh, tek ne, në familje, në jetën tonë. Të përditshme. Të përditshme. Në rreziku nuk është i gjithi, për të brejnë nga dalë, derisa të zënë vend aty këto. Për këtë arsye në vjen një zgjuarësi më e madhe njerëzore. Duhet ta krijojmë edhe këtë përvojë të përballimit dhe ballafaqimit me të këqijat e kësaj kohe, se nuk mund të rezistojmë menjëherë në mënyrën automatike, sepse çdo e keqe që është luftuar në botë dhe në shoqëritë njerëzore është luftuar pasi është përjetuar një herë. Edhe kjo kohë nuk është kohë e cila duhet ta luftojmë ose ta rrënojë, por është kohë që duhet të dimë ta përdormë dhe ta trajtojmë në dobi të ndërtimit të familjes, të organizimit tonë shoqëror dhe të funksionalizimit të jetës këtij shteti që kemi ndërtuar. Shqiptarët thuajse janë të vetmit në Evropë, imzot, që ka një pluralizëm besimesh shikuar nga perspektiva të ndryshme dhe historike, nga sundimet të ndryshme, nga ardhjet e vajtjet të ndryshme të sundimtarëve këtej andej, por e kanë kultivuar, si me thonë, një gjë mjaft të rëndësishme, që është harmonia midis nesh. Identiteti kombëtar ka zënë vend ose ka zënë vend masovikisht në mendet e njerëzve dhe megjithse pas luftës ta themi të qartë që ka pasur të ndosje të këtij realiteti në shoqërinë tonë, por sot 20 vjet pas ne shohim edhe në mbrëm në meshën kryesore që drejtua aty imzat, kishte një pjesë të madhe edhe të atyre që ishin të papagëzuar, po. Edhe në kisha të tjera, kështu që bashkëtojmë në një ambient ku problemet janë të njëjta, ku sfidat janë të njëjta dhe ku besimi nuk në atë apo atë, besimet abrahamike, si që thash, janë të gjitha, por nuk kanë mujtur ta zënë vendin për të qarë njerëzit. Me gjithë disa insistime sporadike, po them, të pastutës. Unë po, nëse më lejoni, do ta marr. Vetëm në Evropë kena pluralizëm të besimesh dhe një emrus është harmonia e plotë. Do të mundohem në mënyrë figurative një herë ta filloj, pastaj do të më jepni disa minuta që ta shpjegoj këtë gjë. Në lindjen e largët ekziston një tregim që njëherë në pallatin e një pasonikut ishte thyer një vazë. Dhe ai mendon të hedhë atë. Por një shërbëtor i tij në tha, jo, nuk do ta hedhim, ti e i pasën. E çfarë të bëjmë? Shkrimarin
dhe në placaritjet të kësaj vaze i mbushmi me arë, dhe kjo bëhet më bukur se ka qenë. Pra dhe në fatkeqësinë tonë historike që e kemi kaluar, është ty vaza e identitetit tonë çfarë kishim të gjithë. Dhe rilindasit që janë frymëzuesit të 200 viteve të fundit, ata kanë shpiken këtë zgjidhje duke e vue dashurinë ndërvllazënore mes shqiptarëve. Dhe kjo vazë u rindërtua edhe një herë si kamp, nëpërmjet kësaj dashurie dhe u bë më bukur se sa ishte. Më bukur në kontekstin sepse e dëshmonte vazhdimin e ekzistencës dhe dashurinë identitetit, po edhe dashurisë ndërvllazënore. Kjo dhuratë që ne shqiptarët e kemi trashëguar është pasuria më e madhe që mund ta ketë një popull e që ne jo vetëm e kemi, po ne edhe jetojmë atë në jetën e përditshme sot. Prandaj, ne jemi populli i parë në këtë hapësirë evropiane që kemi pranuar shoqërinë multireligjioze. Shtetin laik. Të gjithë së bashku, musliman, katolik, ortodoks, çfarë jemi, e kemi synu ta kemi një shtet tonin të përbashkët. Ndoshta në kohën e rilindasve nocioni shtet laik s'ka ekzistuar, por në vullnetin e zemrën e shqiptarëve ka ekzistuar dëshira që ta kemi një rregullator të përbashkët, i cili do t'ju mundsonte të gjithëve të jetonin në paqe dhe në harmoni, po edhe do t'i garantonin njëri tjetrit të drejtat të barabarta. Pra, kjo gjë. Interesant kjo edhe nga konteksti historik, si që përmenë nga koha e rilindjes. Ideja që të sëndërtohet dhe të ekzistoj kombi... Ne kemi rindërtuar identitetin ton të përbashkët me të gjithë segmentet të kombit në kohën e rilindjes, dhe ajo është fytyra jonë e re. Ne s'mund ta ndrojmë këtë fytyrë. Por nuk mund të ndalemi duke jetuar në kredi të parëve. Me punuese të parëve, po? Nuk mund të jetojmë me kredin, me trashëgiminë të parëve. Me upusin e tyre, po? Po do të bëjmë diçka vetë, po? Po do t'i japemi kuptim kësaj dashurie ndërvllazënore. E që sot, gjanja vlet, apo japmi kuptim? Akoma jo, po jemi duke ecën në drejtim. Se brumi i popullit tonë është ai, s'mund ta ndryshoj askush. Askush nuk mund ta ndryshoj, sepse... Pa ka dhona çfarë kanë qenë shqiptarët në fakt, se po flasmi për etimologjinë tash, edhe të pikpamjes së besimit. Edhe trashëgimia jonë nga Ilierët dhe Pellazgët atje, ka dokumentacione të ndryshme që flasin për situata të ndryshme edhe jo plotësisht të qartësuara. Çka kanë qenë shqiptarët që është pyetja para 200-300 vjet, a kanë ditur të besojnë në fakt? Shqiptarët e kanë pas besimin e vet atë të cilën e kanë zgjedhur. Por shqiptarët gjithmonë kanë besuar në Zot. Gjithmonë kanë besuar në dashuri. Gjithmonë kanë shpresuar në liri. Po, janë mbështetur në kanun. Po. Edhe kanë rregulluar jetën e tyre në bazë të kanunit maleve. Po. Tani, ato gjëra, po gjitha këto dhona historike të cilat e kena, ne do t'ju lëmi institucion. Duke e konstatuar këtë pluralizëm të besimeve, që është ndoshta edhe rezultati i ardhjes dhe vajtjes, po them të sundimtarëve të ndryshëm, nga ata turqe, nga ata Ma mirë, unë mendoj që ne... A dim qa kem qenë, a keni kërkime, a kena kohë kur kena fillu me besu në Zot? Ne e majmë në men kolektivisht që mbi zemrën e popullit tonë kanë kaluar të gjitha besimet. Dhe kjo toleranca ndërfetare të cilën na e kemi sot ishte edhe në kohën e fillimit të krishterizmit, sepse jetonin paganët dhe të krishterët së bashku.
ishte edhe në kohën e ardhëve të slavëve, ku jetonin të papakëzuarit, mos të them me vendasit të krishterë. Kemi edhe kohën e ardhës e otomanëve, kur 500 vite. 500 vite... I kanë ngarkuar me taksa, i kanë ngarkuar me... Ne jemi një popull që mbi supet tona dhe përvojën tonë shpirtnore ka kaluar gjithçka. Por ne nuk duhet tani të ndalemi tek historia dhe të e kaluara. Sepse ndalesa, do më thënë mos ecje, mos shkuarje përpara. Tani shkohet që ne... Si po them, sepse i mëzot fosht fare thjesht. Shumica e njerëzve mund t'i kalojnë sa i takon në raportit me besimin, me Zotin. Mund të shkojnë 7-8 breza, ose 8 breza, dhe pastaj nuk... Mirë, trashëgimia jonë, Nga aspektin se s'ka arkiva, nuk ka dokumentacione, ka, a ka i mëzot Gjergji dokumenta që tregojnë këtë? ne du të me pas vullnet për të studiu ato, për të zbardh ato, për të vunë pa. Ka me kilometra arkiva në Vatikan, që si ka preka askush. Ka i dimi gjërat se si kanë qenë, ndoshta jo të gjithë, por është, çfarë duhet të them, është e rëndësishme që tani, me këto gjëra, të mirën institutet e veçanta të cilët duhet të krijohen nga ky shteti laik që jo po e përmend. Kem shkruar shumë libra, të thënë drejtën edhe duhet të mirët me një pjesë e tyre kot pa ndaj korrespondim të fakteve historike, por do shta tem për panel tjetër tash s'po du ta ngarkoj. Unë po mendoj që ne faktet historike du t'ju lami ekspertëve të cilët du të mirën me to, e pastaj të njësërvojnë opinionit publik për të unjoft me ato veçorit të kohënave të cilët dhe kemi kaluar. Por çfarë duhet të them, që ne e kaluara, bili për ne katolikët, ne nuk të rëpromi nga kaluara jonë. Sepse në asnjë rrethon, në asnjë kohë, gjatë asnjë lloj pushtimi apo jetuarit në liri, ne nuk i kemi ra mohit të vërtetës në të cilën besojmë. Ne nuk kemi hezituar për të dhënë kontributin që populli ynë të ecë përpara në dije, në ndershmëri, në dashuri për vendin, në ambicet për liri. Prandaj, unë mendoj që tani ne duhet të japëmi një gjallëri, një dimenzion të ri historisë, jo duke ndryshu historisë, historia nuk ndryshohet, ajo ka ndodhen. Ne mund të ndryshojmë, si shtojnë shpesher, edhe Don Lushi, ku në disa raste, qasin ndaj historisë. Sepse qasja jonë ndaj të kaluarës, ajo mund të ndryshoj. Jo në kuptimin që ta mohojna ose ta ndryshojna, por që ta vejmë në shërbim dhe në dobi të gjeneratave të arshme. Dhe tani le jetojmë në liri. Përmendëm situatën të cilën ne kemi të një shoqërie multireligjioze me dashuri ndërvëllazore, me tolerancë ndërfetare, me një shtet të përbashkët që sot dhe me terminologjinë e re e quajmë shtetin laik, por shteti laik duhet të jap përgjigjen si do të trajtoj qytetarin besimtar. Sepse nëse shteti është laik, qytetari është besimtar. Gëzon drejta civile, po? Po, por ne duhet të japim një përgjigje të përbashkët. Se atëherë nuk do të kemi ambicje të grupeve religjioze për të ndikuar në pushtet, as nuk do të kemi politikan për të na kesh përdorën në dobi të politikës. Edhe për konsum elektoral. Imzot, kam qenë të Arbresht të Italisë, në një vizitë organizuar midis dy shteteve Kosovo dhe Shqipërisë, dhe aty i kam parë e rujtjes së identitetit kulturor dhe kombëtar.
por feja ishte vetëm sebeb, arsye për të grumbullu, për të rujt lidhja e gjakut, për të rujt lidhjet kulturore, për të rujtur martesat, gjaku e kështu si që thash me radhë dhe kishte shërbyer edhe si entitet i rëndësishëm i edukimit mi 500 vite po flasim. Kanë koegzistuar në atë realitet atje në Sicili dhe Kalabri. Interesante shumë për të parë nga këtë kontekst të rënjet e një pjesë të punktit. Po shifni, arbreshet kur kanë lënë vendin, ato kanë ikën në një ambient shpirtëror dhe fetar të pranueshëm për ta. Nuk kanë pas nevojë që të rezistojnë për ta mbrojtur fenë. Autoritetet njohin papën. Po, ato, po se këtë mund ta shpjegoj, edhe këtë mund ta shpjegojmë pak më vonë, por duhet të them që shqiptarët që kanë ikën në Arbëri, ose arbreshet që kanë ikën në Itali, në Zarë, kemi edhe në Zarë, po. Po edhe njerëzit tanë që ikin sot në Evropë. Ata nuk kanë nevojë të përpiqen për ta ruajtur fenë, sepse jetojnë në një ambient të krishterë. Cila është detyra kishës? Është për ta ruajtur identitetin nacional dhe për ta ruajtur trashëgiminë kulturore të tyre. E këtë që kanë bërë arbreshet. Kanë investuar të gjithë energjinë e kishës, që në kontekstin e krishterë ku kanë jetuar, me rujtë identitetin e tyre kulturor, me rujtën gjuhën e të parëve dhe me rujtën shpirtin e dashurin për Gjergj Kastriotin. Sepse ajo e ka mbajtën fryma e Gjergj Kastriotit arbreshet i monë, akoma sot. Kam qenë aty, është me të vërtet një ambient impresiv, ku dojnë rrugët të shkruara në verzionin gig, në gjuhën shqipe dhe thojnë ata. Shqipe. Edhe interesant ishte mjaft shumë dhe me thonë dretën jumë një shumë mirë me atë ambient aty ku Gjergj Kastrioti është referenca kryesore e identitetit dhe patriotët tjerë pastaj të cilët ligjerohen në ambientin krishterë. Po është mirë të kthejmë aty ku dashte të më bëni të pyetjen lidhur me diferencën e arbreshve në kontekstin e rritit që ata kanë lindor. Lindor. Po gjitha besimet kanë lindur në lindje atje, besimet monoteiste, apo? Jo, por ne jemi mësu, po sigurisht. Po flasë për këtë periudhën ku sot e jeton dhe një civilizimi jo. Sigurisht që fetë abrahamike vinë origjinën e kanë nga lindja. Nga lindja. Edhe ne nuk kemi pëse të mendojmë që lindja është e keqe, e perëndimi është i mirë. Po ne duhet të ndajmë njerëzit e mirë të zërë punojnë dhe bëjnë veprat mira dhe bashkë veprojnë për të ndërtuar një jetë më të mirë, jo vetëm për vete, po edhe për tjerë. Sepse një jetë më të mirë për vete e donë secili. Ai ka natyrën e vetë. Pra, e cila është ndihma fesë? Ndihma fesë është që të mësojmë njerëzit të mendojnë për tjetrin. Aq sa janë zotë me menduar për vete. Vërtet kjo është mësimi bazik i Krishtit. Duan e njëri tjetrin si që do në vetë vetën. Nuk ka masë për ta marrë dikun tjetër, masa është të vetë vetja. Ashtë sa jemi të aftë me e dash vetë vetën, ashtë duhet jemi të aftë me dash tjetrin. Por kjo dhe thot që jo vetëm me dash tjetrin, po edhe zbashku me kriju të ardhmën. Me investu e bashkaresht për të ndërtuar vendin, për të ndërtuar një të ardhme më të mirë për gjeneratat që do të vinë pas nesh. Vatikani, për para se të kanë në realitetin e sotëm edhe politikë kosovare dhe kulturor, edhe problemet që ndoshta shteti ka mund t'u krijoj juve dhe besimeve të tjera me ligjin që për lirit fetare që është nisur, është rinisur, është diskutuar dhe ka metur diku ndoshta në sirtare të qeverisë apo të kuvendit, si ta them veç, që është i mjaft të diskutuar, ka që do të trajtojmë dhe këtë aspekt. Po nisi nga rrethonat e rëndësishme politike dhe mjaft të vështira që ka pasur Kosova pas dekompozimit të Jugosllavisë, kemi pasur presidentin historik, doktor Ibrahim
Lugovën, i cili ka studiuar dhe veprën e Peter Bogdanit, intelektualit të madh shqiptar, lidhjen e tij me Vatikanin imzot. Liderët të tjerë, edhe në realitetin e pas luftës e kanë vazhduar këtë raport, përfshirë Zotin Sedio, përfshirë Zotin Thaçi, përfshirë liderët të tjerë, të gjithë... Kolberishën, të gjithë janë takuar dhe kanë pasur dyert e hapura në Vatikan. Dhe ne jemi dëshmitarë dhe nuk mund të alemi pa e thënë hapër se njoja nga Vatikani është jetike për konsolidimin edhe më të madh të shtetit të Kosovës në marrëdhënie ndërkombëtare. Si e shihni këtë raport në histori të Kosovës me Vatikanin dhe me ndërhyrjen, me rolin që ka pasur dhe Vatikani në ndërhyrjen për liri të popullit të Kosovës, pse nuk e kemi këtë njohje sot në vlerësimin tuaj? A i kemi ne fajet, apo ku është në vlerësimin tuaj problemi? Nuk jemi të pafajshëm, po edhe nuk më varet nga ne. Vatikani e ka trajtuar Kosovën gjithmonë sikur i ka trajtuar të gjitha realitetet e tjera të Jugosllavisë. Vetëm që ne duhet të dimi që në rrethana të ndryshme ndryshojnë gjanat, ndryshojnë njerëzit. Etablon struktura tjera, po. Shive, edhe vakumi që është krijuar një kohë e ka dhënë efektin e vet dhe ka lënë pasoja. Cili vakum? Shifni, ne, si Kishë Katolike, po edhe paratësit e mi, Nik Prejla edhe Mark Sopi, janë bashkangjithën iniciativës në lëvizjen gjithëkombëtare për të ndërtuar një të ardhme më të mirë për të gjithë njerëzit në Kosovë dhe për të shputën nga ai realitet i cili u boj pambajtshëm. Nëse unë nuk kam dëshirë të përdor terme politike, por u boj pambajtshëm. Por nuk ka qenë një mbështetje, si që kanë kuptuar pastaj më vonë disa njerëz, një mbështetje ndaj një liderit politik ose partisë politike. Por ka qenë një mbështetje në nevojën që kishte populli atëherë. Më vonë, pas vdekjes së Rugovës, këto kontakte me Selinë Shajt kanë qenë pothuajse nul. Janë rindezën, janë riaktivizuar. Ka pasur kohezion, thotë. Janë rindezë, janë riaktualizuar më vonë, por një vakum 5-6 vjeçar ka qenë. Në Vatikan në atë kohë kanë ndodhur shumë ndryshime. Pra, Vatikani e donë popullin shqiptar. Papa ka bërë vizitën e parë. Papa ishte në Shqipëri. Vizitën e parë, Papa Francesku e ka bërë në Shqipëri. Por, tani këtë vit në maj kemi pasën sekretarin e shtetit, ose kryeministrin e Vatikanit në Kosovë. Pra, Kosova dhe Vatikani kanë relacionet e shnosha, kurse momentumi i njohjes është një hezitim nga Selia Shajta. Për arsye? Unë nuk i di, sepse as nuk jam i autorizuar, as nuk jam kompetent për të thënën për arsye se as nuk i di, por ne i dimi një fakt që Kombet e Bashkuara nuk e kanë ala qëndrimin ndaj statusit politik të shtetit të Kosovës. Kemi pjesë OKB-s, po. Po, e kanë neutralitet. Bashkimi Evropian e ka pashtu një qëndrim neutral ndaj statusit. NATO-ja që është e pranishme e ka një qëndrim neutral ndaj statusit. Dhe shumë organizatat e tjera ndërkombëtare, prandaj edhe për Selinë Shajnë nuk është e lehtë të ansohet dhe preferon me majtën qëndrimin neutral. Por e rëndësishme është njohja nga Vatikani. A është një të rëndësishme? Ne e kemi pa gjithmonë, jo vetëm të rëndësishme, por jetike, sepse edhe meritojmë, edhe Vatikani duhet të bëjë këtë gjë. Por vendimin e marrën në strukturat të Vatikanit, sepse ne jemi dy koret e skajshme
të njëjtit realitet. Ne jemi kisha e popullit tonë dhe përfaqësojmë besimtarët katolik në Kosovë. Në mëntyne dhe me ta ne e njohim i Kosovën. Kurse Vatikani është një shtet që merr vendime politike në bazë të realiteteve që i arsyeton vetë. Po raportet të Këshia fare nuk kanë ekzistuar. Gjithmonë ka pasur kohë. Jo, nuk ka pengesë mes Kosovës dhe Vatikanit. Po të ishte ndonjë pengesë, kryeministri i Vatikanit, sekretari i shtetit, nuk do të vijë në Kosovë. Po të ishte një pengesë, nuk do të shkonin gjithë autoritetet tona te Papa. Por unë mendoj që edhe autoritetet tona duhet të kuptojnë se nuk mjafton me shku me bani fotografi me Papën. Edhe mjafton kosovarëve se që unë e kom taku Papën. Ta postu në Facebook dhe për ta thënë njëve ta... Për ta thënë njëve se ku kom rriun. A e keni këshilluar autoritetet i mëzot në njerë qëfar du të bëjnë, qëfar veprime të marrin që të konsolidohet ma tutje dhe të forcohet ky raport i shtetit tonë me shtetin Vatikan? Këtu atë shpejt po ndryshojnë autoritetet, sa që sa më rrinë me trajtu një temë me një daj vjelli tjetër. është vështirë me edukue çdo 2-3 vite ose me i dhanë një mendim lidhur me puntonë, se nuk po thamë për gjëra tjera një person. Po kalojmë nga dal te konteksti real edhe politik edhe shoqëror, i mëzot, ka disa vite që Departamenti Amerikan i Shtetit e vë theksin të nevoja e domosdoshme që Kosova ta ketë ligj për lirit fetare. Ky ligj është diskutuar, Kosova është shtet laik, por nuk e ka të rregulluar çështjen ende me ligj, një kërkesë aktive që keni bërë dhe jo dhe kam bërë dhe besime të tjera, por sa është më rëndësi në fakt që të normohet kjo çështje? Po, vërtet ekziston ligji për lirit fetare, por nuk ekziston ligji për njohjen e personalitetit juridik të bashkësive fetare. Sepse pas shpalljes së pavarësisë, përgjegjësia e Shtetit të Kosovës ka qenë që të miratoj ligjin që bashkësive fetare që jetojnë në Kosovë të mund të ju njeh personalitetin juridik mrena këtij shteti. Kjo gjë mungon. Për këtë gjë kemi inzistuar, kemi bërë drafte, kemi ndryshuar drafte. Janë problemet, im zot? Problemet nuk do t'i thoja sante, sepse nuk është nevojshme të mirë emisante për të paraqiten problemet. Vështirësit janë të mosgatishmëria e autoriteteve dhe parlamentit për të marrën me nevojat e bashkësive fetare konkretisht. Vështirësit janë edhe të mosharmonizimi i joni përbashkët për një draft i cili do të ishte i pranueshëm për të gjithë. Milioni ta citoj në mënyrë taksative një pjesë të mesazhit tuaj në kontekst të kësaj nevoje që të formohen institucionet dhe të kenë kohezion në vendimarrjen për shtetin. Po ta arrinim këtë nivel feje, këtë hapësirë dashurie dhe këtë mundësi shëntrimi, atëherë të gjithë ne do të ishim më të shehtë dhe jeta jonë më ndryshe. Kështu që në mesin tonë nuk do të kishim të varfër, që këtë dimër jetojnë pas tre, nuk do të kishim konflikte e mosmarrëveshje me njëri tjetrin, e as mes atyre që bartin përgjegjësi publike ose pushtet politik. Po ashtu, nuk do të shinim se si rrezikohet fati i popullit dhe se si frenohet vullneti i qytetarëve duke zvaritur dialogun. Por do t'i kishim dashur me institucionet e shtetit e do t'i shinim duke ju shërbyer qytetarëve duke bashkë sakrifikuar për të mirën e vendit, duke punuar së bashku për përparimin e jetës së njerëzve dhe duke u përpjekur që të arrihet pajtimi midis popujve. Është një tekst e me tone kritike edhe për politikbërësit që aktualisht dhe sonte konfirmuan se s'ka marrëveshje midis tyre, ku vendi nesër është, me gjas nuk do të ketë konstituim fare të kuvendit. Një nevojë e domosdoshme.
ishin dhe në pritjen tuaj të këta lider, po e thatë edhe në mesazh publik. Shqipni, ne i thojmë gjërat ashtu sikur i mendojmë. Por zgjedhmi fjalorin për të shpreh, ndër që të mos jetë një kritik, por të jetë një sugjerim, një thirrje për njerëzit që kanë përgjegjësi. Sepse ne mund të thojmë çfarë duhet të bëjnë njerëzit që kanë përgjegjësi politike. Ama nuk jena me gjykue njerëz. Sepse gjykimi nuk është pjesë e jona. Ne kemi Zotin që gjykon veprat e njerëzve. Ne kemi, falënderit Zotit, edhe ligjin e shtetin që i gjykon veprat e qytetarëve të vet. Ne kemi edhe traditën e trashëguar morale dhe të kanunit që gjykon moralisht situatat e veçanta. Ama unë si i peshgëm, si pres kishës katolike, dëshiroj të thëmë çfarë dëshirojmë ne, çfarë presim ne. Ne presim që populli jonë dhe shteti i ri ta ketë qeveri. Qytetarët presin që të qeverisen nga ata që i kanë zgjedhur. Ne presim që ata të cilët kanë marrën përgjegjësi politike të jenë më të përgjegjshëm. Sepse përgjegjësia nuk është vetëm mundësi për të mrrinjet diçka, por është edhe detyrë për të vënë atë në shërbim të atyre të cilët e kanë zgjedhur. Njerëzit sot kanë nevojë për paqe brenda nesh. Njerëzit kanë nevojë sot për paqe brenda familjes. Njerëzit kanë nevojë sot të shohin se si udhëheqësit tanë po bashkëpunojnë për të ndërtuar një tarme më të mirë e për të arritën paqen të cilën e presim. Duke i dhënë fryte lirisë dhe paqes. Se paqja dhe liria vetvetiu, vetëm kur të mrrihen, nuk është arritja në majët kodrës, por atje ka pastaj përgjegjësi. Du të japin fryt lirisë. Pra da ishte edhe kjo në kontekst të asaj se thap gjërat po ndrohen dhe po lëvizin shpejt, realiteti jonë pluralist nuk është mjaft i qëndrueshëm, qeverit ndrohen, asnjë qeveri nuk e ka kryer mandatin deri në fund, në fakt kjo është edhe demokracia, por ka situata që janë të domosdoshme për të ndryshuar. Sikur se ja thatë dhe në fillim që të rinjt tanë të mos migrojnë, të krijohen kushte që ata të rinj këto dhe që ky popull ashtu. Po kjo është plaga e re që i hapet popullit tonë, por jo vetëm popullit tonë. Edhe mendoj që këtë temë rreth ikjes ose largimit të njerëzve sot nuk duhet ta shohim vetëm sikur burim dëshpërimi të njerëzve për realitetin që jetojmë. Ne duhet të njohim edhe ambicjet të njerëzve dhe individëve për të krijuar një jetë më të mirë, një pasuri më të shpejtë për vete. Nuk është faji i tëri në ngecjen e zhvillimit ekonomik tek ne, sepse ne s'kemi qenë kur më mirë se sot. Ne s'kemi pasën kur më shumë se sot. Ne nuk kemi pasën një hapësirë, lirie dhe një mundësi bashkëveprimi asnjëherë më mirë se sot. Por faja është edhe të mungesa e fuqisë njerëzore në vendet e Bashkimit Evropian, në plakin e tyre. Dhe kjo plak do të vazhdojë duke u rritur. Jo sepse dikush është kundër nesh, ose sepse njerëzit tanë nuk e duan vendin në vet. Por pse ambicjet e individëve për një jetë më të mirë dhe nevoja e popujve për gjenerata të reja e bën këtë fakt të dëmshëm. Do toja të flasim pak edhe për realitetin e përgjithshëm e veçmas atë politik. Populli i Kosovës është izoluar, i vetmi i zot Gjizhi.
Ne kemi këtë elitë politike me cila është thumbuar për kritika, pafundësisht për kritika, për nevojë në rritje që sundimi i ligjit të jetë shumë më i pranishëm, më i përhapur i kudo ndodhun, veç pas ndaj atyre që kanë pushtet. Por a mendoni se kjo është një padrejti që po i bëhet një popullit që përfason megjithatë edhe vlera në pikpamje, edhe të trashëgimisë, edhe të diversitetit përgjithshëm? Po, unë e kam shprehur disa herë në porositë e mia dhe në predikimet e mia padrejtësinë që ne e përjetojmë sot në kontekstin e realitetit politik të Bashkimit Evropian. Por nuk duhet të mos jemi kritik edhe ndaj veprimeve të gabueshme ose mos veprimeve tona dhe mos kryerjen e detyrave dhe përgjegjësive që kemi karshi atyre me të cilët na duam të bashkohemi në familjen e madhe. Mendoj që nga kjo situatë mund të na nxjerrë vetëm metodologjia e Gjergj Kastriutit. Që është? Gjergj Kastriuti e ka bërë kthimin e madh, por ai s'ka mjaftuar pa pasur edhe mbështetjen e bashkëluftëtarëve të vet. Gjergj Kastriuti e ka përcaktuar vullnetin e tij se ku dëshiron të çojë shqiptarët, popullin dhe vendin e tij. Por nuk e ka bërë këtë gjë pa thirrë kuvendin e Leshës. Që do thotë, ato që kam thënë edhe mram në ngecet, në zvarritjen, edhe në shtytjen e panevojshme individuale. Mund të ketë drejt dikush që është më mirë të shkojmë atje ose të synojmë të çojmë Shqipërinë, Kosovën, njerëzit e këtij vendit, popujt e tjerë që jetojnë rreth nesh në një drejtim të caktuar. Por duhet të thirrët një kuvend i autoriteteve dhe i atyre që bartin përgjegjësi politike që të mirëmi vesh të ecimin në drejtim. Sepse më ndryshe ne do mbetemi në vend numrat që shtojnë në Shqipëni. Me gjast, puna e mosmarrveshjeve është, nuk guxoj ta them në gjend, por kësdi, po bën më shumë se 2 vjet thonë është problem të është një fjali kështu që... O realitet, ata ka thënë fishta, më lejtë mushme një thesë me pleshta se i bëjmë bashkë 2 shqiptarë. Por fishta ka thënë për realitetin e kohës. Individualisht kemi sukseset të jashtëzakonshme në botë. Por ne duhet të mësojmë, sepse kjo aftësi e suksesit individual bëron nga cungimi i të drejtave të barabarta për të gjithë në kohën atë kaluame dhe është zhvilluar instinkti individualist. Por tani ne jemi duke jetuar në një kohë të lirisë, të paqes dhe të demokracisë, ku duhet të mësojmë të frenojmë nga njëherë vetveten, sepse më mirë është të presimi derisa të mrrinjë të tjerët, se sa të tregojmë se sa jemi të zot me ikë prej tyre. Si është një sot Kosovë 20 vite pas luftës? Me optimizëm, bukur. Kosova është vend dhe hapësirë me njerëzit shumë të ndershëm. Por nëse ju mendoni se si e shohim me ne kontekstin e organizimit shoqëror dhe politik, pastaj mund të them edhe diçka, por ato e dinë të gjithë njerëzit. S'kam në do të dëshiroja me gjithë zemër që t'ishte më mirë. Që të kishte më shumë përgjegjësi dhe që individët të bashkëpunonin më shumë me njëri tjetrin. Shqiptarët kanë qenë gjithmonë solidar. Jo, solidaritetin e keni edhe në thelbin e ligjerimit dhe biblik, edhe nga mesimet e Jezu Krishtit e kështu me radhë, dhe kishim një fatkeqësi natyrore këtu në Shqipëri, pati një mobilitet të jashtëzakonshëm. Shqiptarët e ruajnë ende këtë energjinë dhe forcën për të bërë bashkë në momente, sidomos ata të Kosovës. Nuk e di ata them për fat mirë, për fat keq, ne në të keq e mbahemi bashkë shpejt.
si në mësu. Kemi kaluar shumë situatat të tilla të vështira të popullit tonë dhe në këto rrethana ne mobilizohemi pa na mobilizuar, pa na organizuar dikush, sepse kemi në thelb dashurinë për njëri tjetrin. Vetëm që ajo është e papërpunuar. Du ta përpunojmë me metoda të reja, të cilat na jep kohën dhe mundësitë të reja që na jep liria, ato që në shprehje dhe thamë gjithmonë. Ne dëshirojmë njohëmi çdo iniciativë që njerëzit kanë marrë gjatë këtyre ditëve dhe duhet të shpreh falënderimet e mia institucioneve të Kosovës, po edhe të çdo vendi tjetër, që edhe individëve dhe shoqatave dhe grupeve që kanë marrë iniciativa të ndryshme që dalin në ndihmë njerëzve të cilët kanë pasur nevojë. Në fundit, bamirësia, humanizmi është një nevojë dhe dobi e të gjithëve, ato nuk duhet ta shohim në kontekstin religjioz, ajo është një vepër njerëzore e të gjithë njerëzve vullnet mirë. Besimet abrahamike në thelb kultivojnë shumë ligjërimin për afërsimin e njëri tjetrin, për paqe, për dashni, për të ndarë të mirat materiale, pak a shumë korrespondon si mos ta lidhi imzot Gjergji edhe me aspektin politik, por është ka pak si majtizëm kjo puna e besimeve. Gjitha korrespondon pak me doktrinën majtiste. Ku majtizmi promovon barazin, lirin. Unë mendoj se majtizmi është një produkt shumë i mëvonshëm nga feta abrahamike dhe nuk mund të themi që na anojmë nga ta, por mund të themi që ata kanë marrë diçka nga ne. Edhe është e vërtet që jo vetëm e majta, po dhe djathtë, cilat ka do ta marrësh, ne me shekuj, feta abrahamike e kanë edukuar njeriu për të mrrinje këtu ku jemi. Ka pasur rrethana të veçanta historike, por synimi i gjitha fejve bili duhet të jetë dashuria për Zotin që bje paqen në zemrën e njerëzve dhe që i ndihmon njerëzit të bëjnë një botë më të mirë për vete dhe për njëri tjetër. E kam pashpakshme një pyetje për se i përket një ambienti që viteve të fundit tashmë është pak i shprehur, por viteve të fundit lëzën një ambient ekstremist që pati hapur një ambicie për ta cënuar harmoninë, a shini të domosdoshme që të cimentohet dhe më shumë, të punohet dhe më shumë në zhvillimin e kësaj harmonie ndërfetare? Kjo është pyetje që më bajnë të gjithë njerëzit të cilët vinë në zyrën time, ose sidomos të huajit, ose sa herë dalë jashtë Kosovës. Ne nuk mendojmë që populli jonë do të përqafoj një krah ekstremist i cili do të cënoj dashurinë dhe vllazore mes shqiptarëve, por kjo nuk do të thotë që mrena nesh nuk do të ketë njerëz me ambicie të tilla që do të cënojnë gjithmonë ta prishin këta. Për fund, do doja, jemi një orë në këtë intervistë që ka karakter më shumë festiv, por ne bëm përmbledhje edhe të kontekstit historik, edhe të rëndësisë që ka kjo festë për gjithë besimtarët e Krishtlindjës, për audiencën tonë shqiptare veçmas, kudo që na ndjek në vend dhe jashtë, dhe për para se të kalojmë tek mesazhe edhe një herë për ta rikthyer për gjithë ato familje që sot kanë janë me familjarteve duke festuar, duke ndarë dhurata, duke ndarë mesazhet e mira edhe për fundvit, do doja në raport me diasporën, gjysma e kombit tonë jashtë, si komunikoni me ta, si tu shërbehet, a keni shërbime mjaft për? Ne kemi migru bashkë me ta. Dhe kemi 10 qendrat tona në vendet të ndryshme të Evropës dhe Shteteve të Bashkuara të Amerikës. A ju ofroni shërbesa të mja... Jo, ne nuk ju ofrojmë shërbesa, po ne ju shërbejmë. Mjaftueshëm për të? Institucionale, mjaftueshëm.
Tani duhet të lami relativisht mjaftueshëm, sepse sigurisht që nevojat që njerëzit kanë janë më të mëdha se mundësitë tona, por ne ju shërbejmë dhe thash edhe një herë, ne dërgojmë meshtarët tanë në vendet e ndryshme që të vijen në shërbim të besimtarëve tonë, por jo vetëm për shkak fesë, sepse atje kanë kisha në çdo vend. Kam qenë. Por ne i dërgojmë ata, ne i ndihmojmë ata që të integrohen në shoqëritë ku jetojnë dhe në procesin e integrimit të ruajnë identitetin e tyre, sepse një popull pa identitet. E tha mbram identitet shqiptar dhe evropian. Po, të ruajnë gjuhën, se ne benojmë që njeriu mund të shprehë uratën e zemrës vetëm në gjuhën shqipe. Jo vetëm në gjuhën shqipe në kuptimin e kontekstit njerëzor, por në kuptimin e kontekstit shqiptar. Çdo njeri në gjuhën din të shprehë çka i do zemra dhe çfarë është e nevojshme e më mirë për ta. Jemi në fund vit, sot janë Krishtlindjet padyshim në kalendarin tuaj, një prej festave më të rëndësishme dhe festa e ndrimit të botës, festa vitit të ri. Por i kthehemi tek fillimi, tek një mesazh për mbledhës. Im Zot Gjergji, për ta ndarë me audiencën tonë, për ata që na shikojnë në këtë fundvit. Krishti është një foshnje dhe s'ka nevojë të fregohet askush prej tij. E meriton një dashuri të secilit, sepse gjithë mësimi i Krishtit është mësim për dashurinë, për paqen, për kujdesin për njëri tjetrin, dhe askush nuk duhet të mendoj që këto gjëra e varfënojnë atë. Ne e dimi që Krishti pa i bë faj e pa pas faj ka përfunduar në kryq. E ka pësue mazi se çdo njeri tjetër që i pëson vujtjet e veta në botë dhe është simboli jonë për të na ndihmuar të përballojmë të gjitha të këqijat dhe vështirësitë. Ai është shpresa jonë sepse me ngjalljen e tij na ka mundësue që edhe ne të jetojmë për gjithmonë. Kështu që unë nuk do të doja më shumë se sa t'ju dëshiroja të gjithë njerëzve vullnet mirë këto dhënti dhe këto dhurata në familjet e tyre, në jetën e tyre. Krishti dhe krishterizmi është një ofertë. Ai që e don e beson. Ai që mendon ndryshe, prap Krishti e don. Sepse nuk është e rëndësishme a duam ne Krishtin, por rëndësishme është që Krishti na don ne. Të gjithëve, edhe muslimanët, edhe katolikët, edhe çifot, edhe ata që s'besojnë. Dashuria e Zotit nuk është e rezervuar vetëm për të krishterët. Dashuria e Zotit tonë Jezu Krishtit është e rezervuar për të gjithë njerëzit që kanë zemrën e mirë dhe jetojnë në mënyrë të ndershme mbi tokë. Lija të falenderoj dhe një herë dhe të uroj për shumot të Krishtlindjat juve, gjithë besimtarët shqiptarë kudo që ndodhen këtu dhe në diasporë, në mërgatën tonë, për këtë festë të rëndësishme me urimin e ritheksuar nga jo që të ketë dashni midis tyre, të ketë me pak ndoshta lakmi dhe të ketë besim më shumë për jetën. Falënderit të Elvan, edhe ju uroj gjithë juve vitin e ri, një vit të begat, edhe me një fryt të madh punës tuaj. Faleminderit shumë. Faleminderit. Të nderuar shikues, faleminderit shumë që na ndoqët natën e mirë.